Mësusja veterane Poliksen Dushniku ka punuar për arsimimin e brezave 3 të, të vëndit më djetra vite. Ajo ka ardhur në arsim nga një familje me tradita, dita, pas i shte bia vleshë Dushnikut, një nga mësusit e pardur sakë dhe thëmeluas shkollash nga qytet, ish diploma nr. 1 e Harifullsit. Me rastin e festës së 7 Marsit, mësuesja Dushniku shprek ngërsin që ndiej çdo mësuese në këtë ditë të shënuar për arsimin shqiptar, por njehosi shpresën rezervat e veta ndaj reformave që janë aplikuar në arsim nëpërmjet projekteve pilot. Dushniku flet për figurën fisnike të mësuesit dhe për lidhjen që ka kjo figurë në edukimin në e nxënësve. Detyra e mësuesit, ka qenë dhe është fisnikria, e cila fillon që nga paraqitja serioze e mësusit dhe një kosisht influencon në një mirë arsimim dhe edukim të nëzënzve. Nuk mund të kemi një shoqëri të mirë, të ndërtoj një shoqëri me këto nëzënës, në qo nuk do të kemi një shkollë me një disiplin të regullt, një bashkëpunim të mësusit me prindin dhe një kosisht shoqëria ka nevoj për një mirë edukim kryesoria dhe pastaj mirë arsimim. Vetëm këshu mund të heset për para. Mësusja veteranë është për rezervë për projektet sot në pilot, të ndërmara së në arsim, të cilët si përsa i kanë që orientuar në zënsit. Qishtja e, e eksperimenteve që ju më bëtë pytjen, e këtyre reformave në arsim, për mua janë dif difektoze. Ka është futur një që orientim, në studimin me, me regullësi të nëzënzve. Masa e nëzënzve është e orientuar. Kemi një numër shumë të madhë nëzënzisht që ka në rezultate sa me kalu. Kjo nuk duhet eksistante dhe këtu duhet më shuar të rrisim cilësin e mësim dhënjes me kushtet të tila që me librat me edukimin dhe me respektimin e të gjitha detyrave të mësusit, mund të arrihet me të vërtet që të kemi në zënës, edhe si kur të mbarojnë vetëm nëndë vjeqare, të kemi një formim të mirë arsimor. Ndryshe nuk hecet. Mësuës e por i kse ka një përvojpunë dhe 20 vjeqare mësim dhenje në shkollët të ndryshme që rriti dursit si dhe në disa rrethet të vendit.